Reshet e kove të fundit kanë bushur hidrocentralit në kaskadën e drinit, a i një pjesë e mire e energjis që prodhohet të furnizoj edhe tregjet jash vendit. Në procedurën e fundit janë zjerë jashtë 14.400 MW energji me vlerë 117 euro MW. Me këta anë kantë, kesh ka rëkëtuar 1.7 milion euro, ndërsa duke logajtu të gjitha shqitit e kryera në nëntor, institucioni ka fituar rrët 10 milion euro. Ky vit do të mbyllet me bilance pozitive nëse shojmë nivelin e fjerëzës dhe ankandet kandet vjetore, ku të ardhurat nga eksportet kanë qenë bi 50 milion euro, Në këtë e curi, kriza e vitit të kaluar e cila unëzit jo vetëm nga thatësira, por edhe rritja e qmimeve që soli lufta e Ukrajines duket se ka kaluar dhe vendin nuk është më në emergjentës. Me qëllim reduktimin e rezicheve të mundshme gjatë viteve në vazhdim, qeveria po investon në projekte të reja me panele djelore dhe parqe e ulike, ndonë se mbetet enda e varu nga burimet hidrike.